edhe jo vetëm pse Kosova e kërkon, po sepse tashmë shmë Asamblea Parlamentare e Kshidit e Evropës e kërkon. Jep mundësin që komuna të bëjnë asociacione, pra si një oje ashtu si ta shmë kemi, dhe askush nuk e ndaljon këtë. Pra ndaj nuk mund të bëhet kusht për kshilin e Evropës. Do duhet të kishte edhe jo vetëm pse Kosova e kërkon, po sepse tashmë shmë Asamblea Parlamentare e Kshilit e Evropës e kërkon. Pra ndaj, ne presim që Kosova të bëhet antarë sa so më shpejt dhe në anën tjetër edhe po ljobojmë që shtetet antarë të bindëm për këtë. Kjo është përmendur si një kusht jo zyrtar si që kanë quajtur edhe ata vet nga një numër i shteteve. Sepse nuk mund të bëhet kusht zyrtar, nuk ka mundur të bëhet, sepse nuk ka të bëj me kshilin e Evropës. Pra, legislacioni Kosovës në përputje me konventën relevantët të kshilit e Evropës për këtë qështje, jep mundësin që komuna të bëjnë asociacionit. Pra, si një oje ashtu si shtash më kemi. Dhe as nuk e ndaljon këtë. Pra ndaj nuk mund të bëjt kusht për këshilin e Evropës. Kushti nuk është jesht që të dërgohet një dokument në gjykoat kushtetuse, sepse shpesher po të ndohet të paracitit kështu. Pra gjatë kohës kur diskutoj, kër ishte më aktuale kjo temë, është e qarë që ky kusht i vonë shumë e jo zyrtar, ka qenë dhe mbetet për disa për që draftit të pranohet nga qenë i Kosovës zyrtarisht, në mny që të dërgohet në gjukatë kushtetuse, edjuka, për gjukatën kushtetuse të jeti pranohet. Pra nuk përkon kjo me kshilin e Evropës. Kjo që është i përket dialogut.